Departamenti Amerikan i Shtetit ka ritheksuar se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Në një koment për Radio Evropa e Lirë, një zëdhënës i Departamentit të Shtetit tha se SBA-ja vazhdon të mbështesë fuqishëm dialogun e lehtësuar nga BE-ja ndërmjet dy vendeve, si një rrugë për të arritur një marrëdhënie paqësore dhe produktive. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit gjithashtu bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të përmbahen dhe të mos përdorin retorika për shkallëzuese në konflikt, veprime të pakoordinuara apo aktet legjislative që ndikojnë negativisht në normalizimin e marrëdhënieve të tyre ose që rrezikojnë stabilitetin dhe sigurinë. Këto komente të zëdhënësit u bën pas kërkesave të presidentit serb për integrimin e serbëve në institucionet e Kosovës, përfshirë kthimin e tyre në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun, kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale në veri të Kosovës. Nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zgjedhur të mos i komentojë kërkesat e presidentit serb, ndërsa kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauk Konjufca, tha se kërkesat janë antikushtetuese.